ditë më vështore për ju me sot qeçaj? Unë besoj që i kam të kaluat e andrat e mija me këtë sotmen, por shtysa që për më me arkësa e dite, po dëshim kanë kënë kjo tifozëri, sepse kjo tifozëri të banë për më u bënë një sportist, banë për më u bënë një trenjeri mirë, është shtysa më dhe për ne. Në të falenderoj të gjitha ta që kanë shokë, miqë dashë mirë, bashkëlojtarë, edhe lojtarë të cilët kanë kënë në trenjimin tim, për me arritë që ti suksesi. Shumë falenderoj. Tjetër, dhurat a ma bukur ishte e vajzeve të mija të cilat që i trajnoj unë që i fitume me Tiranën. Kjo është dhurat a dytë, faleminderit shumë.